Jam me zotin Çupi, si ju duket kjo protest, si duket fjalimi i zotit Berisha për ju? Janë fjalime që janë bajtur 1000 herë, janë pamje që i kemi parë gjithkohës, nuk ka asnjë rinovim, nuk ka asnjë shtesë, nuk ka asnjë gjë të re. Domethënë, kjo është një aktivitet që realisht nuk prodhon as politik, nuk prodhon as numra, nuk prodhon as më pak, pastaj si thon këta shpresë e tjerë. Këto janë aktivitete që prodhojnë estetik të keqe. Domethënë, njeriu shkon në shtëpi pasi shikon këto ose kthehet me një shije prap këta, prap këta, prap këta, do të thotë që nëse do të shikoje këtë histori kështu, do të shikoje se nuk ka asnjë hap përpara, nuk ka asnjë zhvillim prej opozitës. Por është e kuptueshme pse ndodh kjo gjë. Mos harrojmë se është një ushtri shumë e vogël e dy ish presidentëve të Republikës, dy njerëzve më të korruptuarit në kontinent. Dy njerëz të cilët kanë vënë kusht. I kanë vënë kusht majorancës se tashmë nuk merren më me ta, po i kanë vënë kusht majorancës që nëse nuk na ishin qafet këta dhe nëse nuk i çoni para ligjit, do të thotë se majoranca pson një goditje, pson një goditje nga elektorati. E dyta ka një problem shumë të rëndësishëm, do të thotë që nuk është puna se ja penguan kuvendin edhe e tjerë. Ju thash estetikisht dhe kryojnë një pamje dhe një klim të mërësisht të rëndë, të patë pranushme. Dhe kthehet filmi si shka qenë. Në mendoj të kthesh filmin e Saliut, një film tragjik, komik, i shëmtuar, gjithë Shqipërinë e shëmtoj, u kap me një korrupsion shumë të madh e tjerë. Ndërko, pamje që nga shëgjërojmë për të qënë në koherencë, janë pikërisht të pamje që vinë nga për para parlamentit, janë dezhur të muese dhe flaka danë, përsa i përket pikërisht se situate, që duket se do të kryohet thuaj se në gjithë protest të thirur, qoftë kombëtare, ose letemi lokale për para parlamentit nga zoti Berisha dhe zoti Meta. Jemi në pamje të drejtë për drejta. Një koment, Çupi? Nuk ka asnjë mënyrë tjetër, Berisha, përveç se zjarrvënjes, përveç se dhunës, përveç se pamjeve të shumë të rënda e tjerë. Ndërsa nuk të kësaj here, ka një arsye tjetër pse i bën. Berisha ka ardhur para miletit të ti flet si para turmave, do më thënë mashtron, si tu është thot iluzione, për sot asin të vërtet. Ne ndoshëm fjallën e ti, hera herës konfuzoj nëse ishte mitinga apo proteste dhe si mund të ndajt. Ja, kjo është shumë sakt kjo që thonë ju. Do të thot që përveç se zërit lartë, nuk ka si gjë, gjithë fjallori i ti është 30 fjallë, i vërtit, lartë e poshtë, i vërtit, i stërthën, e ka thënë e tjerë, s'ka rëndësi fare. Problemi është ky, ai i shtron, me sa duket në këto protesta, ka shtruar dy platforma. Platformën e parë të dhunës, të forcës, të manifestimit, për fatë mirë nuk ka njerës, ka 100 veta, 150 veta sa janë aty, po të kishtë më shumë, do të kishtë në zjarë në parlamentit, pa dyshim. Dhe dyta nëse vini re, ka një problem të madh me Amerikën. Do të thonë gjatë gjithë kohës në të gjitha daljet e tij para parlamentit dhe në konferencën e shtypit ka problem shumë të madh me Amerikën. Gjë që herën e fundit e bëri edhe në një konferencë për shtyp ku tha një gjë të rëndë, të tmerrshme. Mori në mbrojtje ish prokurorin arrestuar edhe të dënuar me burgim. Një prokuror i cili ka qenë klienti i Ilirit dhe i Saliut, i cili ka fituar ekzil politik në Itali, dhe tha fjalë për fjalë që atë e dënuan për arsye se nuk i hapë rruga me Amerikës për të vjedhur. Do rikthehemi sërish, ndjekim pak, ndjes zoti Çupi, ndjekim pak pamjet me dronë. Ishte deputeti i PD-s Sajmir Korreshi, më herët ka qenë dashsula Jurida Tabaku që kanë kërkuar që punimet e kuvendit të vazhdojmë normalisht, por ndërkohë që një pjesë e mirë e demokratëve janë thirrur nga zoti Berisha në shesh.
Duket se nuk ka një koherencë midis asaj që thoshte Sajmir Korreshi, se protestuesit janë për çështjen e McGonigal dhe asaj që është thirrur nga Zoti Berisha për Edi Ramën, ka thënë ai. Si duket kjo, le të themi diskordancë mes këtyre. Keni vënë në mënyrë shumë interesante dhe vërtet ashtu është. E gjitha pjesa e Partisë Demokratike e cila ndodhet në parlament është nuk është, si më thënë, material i Sali Berishës, po sidoqoftë prapse prap ka është vibron, si thua, nuk ka pikpamje të qarta, nuk ka politikë të qartë, nuk kupton se cilët janë alatët, nuk kupton cilë është dobija e Shqipërisë. Nuk janë për dobinë e vendit, janë për interesat e tyre, për sa gjepa të vegjël. Edhe këta që janë aty brenda. Për të thënë të vërtetën, Partia Demokratike është e helmuar qysh prej fillimit me Sali Berisha. Por thirrja që është drejtuar Partisë Demokratike për të ndarë nga Sali Berisha, jo thjesht si person, por nga gjithë stili i tij i korruptiv, i përdorur prej gjithë kohës, siç e shikoni, siç e shikojmë, vibron herë janë dakord, herë janë dakord me Berishën dhe prandaj duket ashtu. Një gjë që ndron, që është shumë e vërtet, është se intereset e këtyre që janë brenda nuk janë intereset e Sali Berishës. Dhe këtu është konflikti. Intereset e Sali Berishës tani kanë ardhur në pikën përball murit, përball gjyqit, përball si thua shekurave. Ju e dini pse se bëhen e gjitha, pse është shtuar tensioni, për shkak se i biri ndodhet në prag të vajtjes në gjyqe dhe të një dënimi shumë të rëndë për shkak të djegjes së njerëzve të gjallë në një fshat në Tiranë. Është ndodhur edhe para faktit që ky vetë është në rrugën për të dhënë llogari për gjithë tragjedinë që i ka shkaktuar Shqipërisë, por mos harroj një gjë. Se këtyre praktikisht Berishës po i priten fjet e financave. Do me thënë, vetëm akti djeshëm, një sekundë, vetëm akti djeshëm i sekuestrimit të pasurive të Martinit, të Vist Martinit, e ka goditur shumë rënë Berishën, sepse ata janë, a ishtë njëri i familjes Berishës, me siguri ati janë parat e Berishës, me siguri ati janë një korupcion shumë i thellë, dhe do shikojmë që kjo të rënditje shumë e madhe, do të hedhë fare në gropën historisë Sali Berishën. Gjithsesi, duket se për herë të disat përçarja brenda dy grupeve të Partisë Demokratike vijon edhe në retorikën politike që ato përcjellin. Kam parasysh zoti Ali Beaj, zoja Tabaku, zoti Sula dhe zoti Korreshi kërkojnë që në parlament punimet të vijojnë normalisht dhe të adresohen edhe problemet të qytetarëve edhe sigurisht të zhvillimi i projektligjeve pa tensione, pa bilbila. Ndërko pala tjetër duket më radikale, më e përqëndruar tek protestat, tek tensioni, tek kaosi. Pala tjetër është shumë më afër Sali Berishës. Ose janë kushërit të ti, ose janë të korruptuar prej ti. Dhe me thënë, ata kanë qenë në përministrira, ku janë paraqitur qindra fakte dhe të dhëna që ata kanë një korrupsion të lahtarisht të madh, janë të përzierë për thënë vërtetën edhe me dashje pa dashje janë të përzierë dhe në krimin e Berishës dhe nuk e kanë luksin që të ndajnë për i Berishës. Edhe sikur të kenë mendjen të tillë që ose moralin për të ndarë në i moment saktuar, ata nuk kanë luksin, sepse luksi është që sa të jetojmë, do të jetojmë bashkë. Ditën që si e ti, i dashur Sali, si jam asun. Kjo është aleansa midis tyre. Nësa pjesa që tjetër që jeton, që punon në parlament, është një pjesë me cilën ka funksionuar historia e fundit, ka funksionuar, si tu është, ideja, qëfar përshërbejmë kështu, përshërbejmë vendin, apo përshërbejmë Saliu. Dhe ka një ndërgjegje, por tentojnë, nuk arrinë do të kuptojnë se qëfar është realisht opozita. Nuk arrinë të kuptojnë se opozita do të thotë opozit ndaj asaj që ndodhë në vend, ndaj asaj që ndodhë jo mirë. Dhe jo opozit për të thënë gjërat që pa kuptim që s'ngelen kërkun, që letë ngelen. Nuk ka atje mendim, nuk ka teza, nuk ka teori, nuk ka ide politike e tjerë. Kështu që kjo gjë pëndodhët sot për sot në Partinë Demokratike. Duke shkuar drejt zgjedhjeve që janë tani lokale, nuk kam shpresë se do ketë një portret tjetër. Me siguri do të ndërtohet një lloj lejësie më pozitive në të ardhmen përderi zgjedhjeve parlamentare. Por ajo që ndodhë sot
ndodhë sot, e kthen Partinë Demokratike në historinë e saj. Mua, pamet që shikoj me Saliun, më duken një invers i vitit 97 me parate sudës. Do me thënë, po të mund të bësh një loj konfigurimi, është se në vitin 97, 96, 97, gjithë njerëzit të rrisin, ka që turna njerëzit të rrisin, duan pare tona, duan pare tona. Sot Saliu thot, mos i prekni pare të mija. Dhe e gjithë interesi është ky, mos prekni shkëzenin dhe pare të mija, që unë i kam pa fond. Do të thot, e shiko si vjen historia, në kohën që ndodhesh në një qerthu, jo të dobishëm për vendin. Dhe e tër historia një partije, e tër vlera një partije, një politikani, një parlamenti, një kuvendi, një tribune, një libri, është sa shërben interesat e vendit. Këta se kanë këtë problem. Problemi i tyre që shërbet paratë që janë vjedhur. E kanë kuptuar këto demokratët? Shiko, kur janë një për një... Që nuk vinë në protesta, që pjesmarja ka qenë në ullët pavarësisht parashikimeve të larta? Ju shikoni se sa njerëz ka aty, mendoni që kur është themeluar Partia Demokratike para 30 e ca vjetësh, që ditën e parë ka pasur rreth 1 milion. Dhe sot mund të ketë 150 veta njerëz që janë atje, sigurisht që janë... Rëqia po na ndihmon dhe në pamjet me dronë, në kohë reale janë këto që... Janë njerëz me problemet e tyre, ju thash janë njerëz të korruptuar, njerëz që kanë jetuar duke futur duart në gjepat e tjerëve, drejtor të keshit, drejtor të një banke, drejtor të një, këtë dihonë se shfarë në punësat të tjerë. Dhe janë kushëri të këti Saliut. Mendoni sa e pa vlerë. Kjo nuk është tronditëse. Do më thënë, sa a i provoj që s'ka në umër, s'ka njerës me vete. Dhe është e turshme sigurisht edhe 10 veta të kejtë, sepse a i ka bërë gjithë shka kundër shtë i vendi. Por, si do qoftë, janë një disa njerës që nuk konsiderohet se janë se përbëjnë partijë. Dhe një gjë që nuk shkon, që estetikisht është keqë, si që thash, janë dy presidentë të Republikës, dy qyqarë që rrinë në majet të këtyre kësaj turme të vogël. Mendoni, si mund të peshojnë dy presidentë në tek 100 veta? Është një gjë e rëndë shumë, dhe më dhe i dhunë, sepse ata i dhunojnë, dhe pse ata kanë intereset e tyre. Është i dhunë shumë e madhe që të marrësh poltronin tani dhe të ngjitesh në krye të 30 vetave që i ke bërë të vuajnë gjithkohës. Por, çfarë mund të ndodhë më tej, sigurisht që pritën hapat e drejtësisë, pritën, sigurisht, pritën hapat e tjera të aleatëve të anë. Me gjitha të Zulli Berisha ka thënë që do tjetë në sheshin para parlamentet sa herë që të ketë seanca plenare dhe në 3 mars, kur gjykata e apelit pritet të japi vendimin për vullën dhe logën, do të ketë një protest tjetër kombëtar. 3 mars ishin që tjetër, por sa herë të ketë parlament, le të vijë Saliu, s'ka si problem. Të bëjështu e është një gjë që të, ju thash, gjallë një loj shije të keqe. Nësa protesta e 3 marsit është dëshmusi më i qartë se si e percepton drejtësinë Sali Berisha, e percepton një viktim të tin, që i zë frymën sa herdo, e liron sa herdo, dhe me atë koncept, me atë ideja i vazhdo në tjetë, ashtu e ka bërë gjithë tjetër, me ndonë se dhe kësa herë do t'i bëj presion drejtësisë për të arritur në i rezultat. Kjo është e shëmtuar, kjo është e papranushme për situash, jo vetëm për politikën, po edhe për gazetarin, për mendimin, për, si me thënë, think tankën e Shqipërisë, shumë e papranushme që të mos reagoj kër njëri merë disa njerës të pa vedishëm dhe i dërgonë në dyrët e gjukatës. Është e rëndë shumë. Mirë, Zoti Çubim, do të shkojmë në një shkëputje publicitare dhe më pas do të vijojmë të jemi në transmetim të drejtë për drejtë për të ndjekur hap pas hapi protestën para parlamentit sot. Jemi rikthyer sërish në studio, kam Zollin Çupi, vjen të qëndroj në studion e ABC News për të diskutuar rreth protestës së sotme, por edhe asaj që është paralajmëruar të ndodhin në datën 3 mars. Ajo që pritet të ndodhin në 3 mars, pritet që të jepet një herë mirë definitivisht zgjidhje të dyja palëve me marrjen e vendimit të kujdo pale, megjithëse gjasat janë që po dyja zyrtarët mund ta përftojë apo jo. Po sigurisht sepse në fund fundit nuk është e mundur që një gjykatë të shregjistrojë një parti historike tashmë hyrë në histori si është Partia Demokratike. Se që të bëjë atë që mendojnë si në ëndër këta që do të njohë foltorën dhe s'do njohë Partinë Demokratike, do të takonte gjykatës që
që ta shregjistron të Partinë Demokratikë. Cila është arsyeja? Qëfar ka thyrë në kushtetut? Qëfar programi racist, program fashist, program vulgar, qëfar ka? Nuk ka ndryshuar asgjë në Partinë Demokratike. Qoftë edhe ky argument nuk e lejon gjykatën të nuk e lejon gjykatën të bëjë këtë gjë. Para dyta Foltoria nuk ka kërkuar asnjë regjistrim si më thën legal të një partie të caktuar. Dhe e kishte gjithë kohën e dur, e të mundshme për një vit e sa që të shkonte në gjykatë. Po sigurisht që nuk ka asnjë vullnet, nuk ka asnjë dëshirë, sepse e dihet tashmë që Berisha don mallin e vet, ajo konsideron mallin e vet dhe do patjetër ta marrë me forcë. Por protesta ose si më thën grumbullimet para gjykatës ose kudo që të jenë me motivin e datës 3 mars, këto janë, kjo është një gjë që na dëshmon se pas kemi pasur një shkelje të rënda të prej 30 vjeç, pas kemi pas shkelje të rënda të demokracisë sonë, shkelje të drejtësisë, shkelje të deontologjisë të drejtësisë, shkelje të deontologjisë të shtetit të tjerë. Është vërtet shumë papranueshme. Ka qenë pikërisht zonja Kryemadhe në parlament, teksa mban fjalën e saj dhe kërkon në komision hetimor për çështjen e Mekgoni Girl, ndërkohë nga pjesa tjetër e ekranit shihej zoti Meta jashtë dyerve të parlamentit duke protestuar në krah të zotit Berisha. Një koment për le të themi këtë ballafaqim të çiftit. Po shiko, këtu ka një dilem si më thënë jetike mes këtyre gjërave. Do me thënë, to be or not to be. Si me thënë, tjena si janë. Këta, a janë me Amerikën apo kundër Amerikës? Dhe i tani, në gjitha reformet Amerikës, tani ishin kundër Amerikës. Tani që vjen puna që mendojnë se mund të kapin në qeverinë ose mund t'i bëjnë elogje dikujt në Amerikë, thonë që jemi pro-Amerikë dhe i qajnë halë në Amerikë. Këta njëherë janë burë grua, njëherë janë komshi. Do me thënë, në kuptimin që njëherë e lënë partinë njëri tjetëri, tjetëri e ndronë partinë për tjetëri. Dhe gjithë kohës ta funksionojnë me psikologjinë e turmës, edhe kur janë vetëm dy veta. Sepse turma nuk ushqehet vetëm me iluzion, nuk ushqehet me të vërtetën. Asë një për këtyre nuk ushqehet do të, asë veti personalisht asë ushqehet do të me të vërtetën, nuk e dua. Po doja të më lejoni të them një gjë se këta thonë Amerika dhe në është prekur Amerika e kështu se i ka dëmtuar Amerikën e tjerë. Se nuk për e themi asë njerë dhe ka në raste shumë të ralla. Mardhënët e shtetet bashkuarët Amerikës me Shqipërin janë në kulmin e vetë. Janë në pikën më të lartë të tyre. Kjo është vërtetuar në gjithë historinë e qeverisjes së i qeverisje. Jo vetëm është vërtetuar është thënë disa herë nga personalitetet më të lartë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që nga presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës deri te sekretari i shtetit, janë konfirmuar me vlerat e politikës së jashtme dhe të lidhe me aleatët në aktivitet shumë të larta. Janë konfirmuar dhe vazhdojnë konfirmuar për arsye se është thënë fare qartë se Amerika është gjithkohës me popullin shqiptar në çdo të keqe dhe në çdo të mirë. E para. Dhe nuk ka ndodhur asgjë, nuk ndodh. Dhe s'ka ndodhur asgjë midis kryeministrit të Shqipërisë dhe Amerikës. Këto janë stisje që krijojnë problem shumë të madh. E dyta, këta thonë se qeveria ky të vi këtu ta varen mos ta varen me tjerë. Mos harrojmë. Qeveria e aktuale e Shqipërisë është qeveria më stabile që ka njohur Europa. Do me thënë, nëse ka stabilitet qeveritare në një shtetë këtë të vënd, në kontinent është shteti shqiptar, për të thënë të vërtetë. A ka probleme, gjithë bota ka probleme, ka probleme, edhe ne kemi probleme së të. Problemi është ky që nëse nuk do kishte këtë stabilitet, këta s'do të kishin 30 veta në shesh, këta do të kishin 300.000, 400.000, 500.000, sepse, jo për Saliun, asë për Ilirin, po për arsye se popullin djenë që shikon një alternativë më të mirë si ka qeveri, shikon që qeveria nuk është për popullin dhe pa tjetër në do shprej pak nësine e vetë. Por, fakti që kemi të bëjmë me një stabilitet politik të tilë, qeveritar, parlamentar e Shqipëri, nuk e kanë të drejtën morale dalin të mashtrojë.
A e ka tronditur sa do pak këto protesta, qoftë ajo kombëtare, qoftë ajo e korrikut nëntorit, dhjetorit, qeverin? Duke pasur parasysh çfarë po ndodhte dhe çfarë pritet të ndodhi nga ajo që zoti Berisha paralajmëron. Shikoj, qeveria do të ishte tronditur nëse pjesëmarrja në protesta apo protesta nga populli, nga shoqëria civile, jo nga partitë politike, se njerëzit duan të dinë të lexojnë, por në fund fundit dhe nga partia politike, nëse një parti politike siç ishte PD-ja vitit 1991, do ditë të mbushte rrugët dhe Ramiz Alia do të dorëzonte emrin Enver Hoxhës për universitetin. Kjo është tjetër gjë. Por nëse domethënë qeveria do të ishte tronditur nëse do kishte realisht protesta, e para të që sen protesta, e dyta nëse në protestat e mëdha të popullit do të kishte si më thënë remarket, domethënë do kishte pika të caktuara për dobësitë e qeverisë, do kishte thënë qeverisë s'më ke bërë këtë gjë dhe s'më ke dëgjuar. Dhe protestat janë thjesht këmbana për të dëgjuar, nuk janë për të ndërhyrë forcërisht. Dhe nëse qeveria ditën e protestës ose të nesëm, të pasnesëm, do kishte ndërprerë aktivitetin qeveritar, do kishte ndërprerë investimin, do kishte lënë vetëm paratë e ushqimit dhe të pensioneve dhe të rrogave. Po kjo nuk ka ndodhur asnjëherë dhe nuk ndodh. Dhe nuk mund të ndodhë me këtë lloj gjëje. Vjen një pun tjetër pastaj që thuhet pse s'kemi opozitë dhe unë jam krejt dakord me këtë gjë. Po një shtet, një vend, një kom ka atë opozitë, jo vetëm atë qeveri që meriton, por ka dhe atë opozitë që meriton. Kështu që dal nga dal ne mund të kemi opozitë, por vetëm mbasi të hapin rrugën këta njerëz që realisht jo që nuk bëjnë opozitë, por realisht krijojnë strese për njerëzit dhe më në fund njeriu na afrojnë shumë me qeverinë, sepse tek qeveria gjejnë stabilitet, gjejnë qetësi, gjejnë ombrell, ndërsa në këto raste kështu kaq të egra dhe kaq banale, nuk gjejnë asgjë. Gjithsesi, një pikë pyetje shumë e madhe, zoti Çupi, për shumë syresh është fakti se si do të vijojnë punimet në seancat plenare të parlamentit, pasi kemi parë gjatë 3-4 të fundit, ka pasur tension, ka pasur debat, kemi një sër deputetësh nga anët e Partisë Demokratike të përjashtuar tani më. Duket se do të jetë vështirë vijimi i seancës së punimeve. Sigurisht do krijojnë vështirësi dhe këta për këtë gjë bëjnë për të krijuar një amulli, për të krijuar një vështërsi në parlament, e vetmja gjë që mund të bëjnë. Por sidoqoftë parlamenti duhet, demokracia ka mjete, ka pajisje të tilla, ka instrument të tillë që i zgjidh këto gjëra. Nga ana tjetër, për shumë syresh, 3 marsi do t'i ngjajë një 8 janari të dytë, për vetë faktin e pozitave të zotit Berisha, që nëse vendimi i gjykatës i shkon për të zyrtare, sikur se pritet nga shumë analist, të marri funde dhe karriera e ti politike dhe përçarja përfundimtare. Do të zgjidhi vendimi i gjykatës së apelit punë mes dy grupimeve, si do të ndjehet zoti Berisha, çfarë do të thotë kjo pas 3 dekadash në krye të partisë? Çka vendimi i datës 3 do të zgjidhë vetëm një çështje. Do të zgjidhë vetëm raportet e KÇS-së me partitë politike. Do të thënë KÇS do të jetë e lirë të vendosë sipas ligjit dhe sipas kërkesave që ka. Punë të tjera nuk zgjidhen me këtë ligj, për arsye se Partia Demokratike nuk ka hasur në gjën e parë të që në thonjza e ka dërmuar Partinë Demokratike që qenë nga ligji. Si që dhe thonë me shumë fjallor pak të pavë mandëshëm se qeveria në aprish opozitën, gjë që së ndodhë, teorikisht nuk ndodhë në botë, teorikisht nuk ka ndodhë në botë, nuk më ndodhë. Nuk mund t'i bëj gjë më keq opozitës Shqipërisë as kush më keq se sa Sali Berisha. Dhe Sali Berisha në mënyrë si një arkitekt i skeqës që nga viti 90 e ka dërnuar, e ka rënuar atë Partinë Demokratike. Nga një shpresë, nga një vizion për lirinë, nga një vizion për ligjin,
nga një vizion kundër diktaturave etj. Etj. E ktheu në një parti që është mirë, sot. Shohim nga pamjet e ABC News që Zulli Berisha bëhet sërish gati për një tjetër fjalim në podiumin e improvisuar përpara parlamentit. E ndjekim. Pas këtij fjalimi të dytë të Zullit Berisha, ku ka faktuar faktin se nuk do të ndalen protestat, madje ka paralajmëruar dhe protestën e fundit që do të zhvillohet pra në Surel. Një koment fundit për këtë lajmërim të fundit të Berishës? Kjo është një gjë që se dëgjon njeriu, po vetëm nga Berisha më të dëgjosh, po ajo çfarë kupton për këtyre, është se Berisha ndodhet në hallin më të madh të jetës. Dhe me thënë, ka ardhur dhe është dorzuar. Dhe me thënë, ka ardhur të lërë kokën. Bëjnë që të doni me kokën time, unë nuk kam ku shkoj. Në shpi, Shkelzenin do ma merë në burg, mua do ma merë një për në burg. Evis Martinin ja mërët pasurin, që mbështetësha, pasurin time po e gjeni, po e zbuloni. Dhe tani, Berisha është dorzohet. Kjo është për momenti kur s'ka që bënë më, s'ka që ku shkon, dhe thot, ajde shkojmë në Surel. Para të sa ditë, thot, ajde shkojmë ke partia socialiste, gjë që së ndodhë në asë një partit, në asë një vend demokratik të botës, ku një parti shkon e sulmon se linë e partis tjetër, dhe tani, kriza e ti është e fundit. Në fakt, nga ajo që u pareqit dje në media, nga 34 pasurit të paluajtshme që ju sekuestruan Ervis Martinaj, të njëra nga shtëpit ishte pikërisht në Surel. Po, është shumë afër, nëse më kanë treguar, si një gazetar që jemi, është shumë afër atyre restoranteve të mira që ka Surel. Afër edhe shtëpisë afër dhe shtëpisë kryeministrit. Afër dhe shtëpisë kryeministrit. Jo, në anë, sepse përballë është vetëm qielli. Se di, unë nuk kam qenë tek shtëpia e kryeministrit për të thënë vërtetën, po e di ku është, po di këtë vilën që është një vilë interesante, e bukur, me siguri Berisha shkon të marr vilën, se çdo bëj në Surel. Ka një simbolik që po shkon të protestojë atje. Po patjetër, është simbolika e Evis Martinit. Dgjoni, jo thashë në fillim, që kur unë jam çuditur sepse prekja e pasurisë së Evis Martinit po i pret fjet e financave të Sali Berishës. Fjet e financave mbajnë në këmbë, do të thënë paguan demonstrues, paguan në Washington, paguan në Paris, paguan në turma njerëzish. Dhe prapë se prapë ato së mbarojnë. Do të paguën interesa, paguën gjyqtar, paguën avoketër e tjerë. Po këto janë minimumi, janë vetëm maja icebergut e pasurisë Sali Berisha. Një nga njerëzit, dy njerëzit më të pasur të Shqipërisë, Sali Berisha dhe Ilir Meta, kanë mbajnë frymën që me cilën do kështë jetuar më mirë popullë shqiptarë. Mbajnë frymën e komit shqiptarë, e kanë futën për kasafortët e veta, e kanë fshehur me emrat të tjerë, dhe tani sigurisht që prerja e këtyre fijeve i bën këta të shkojnë në Surel, të shkojnë në Partinë Socialiste, të shkojnë para gjykatës, të shkojnë para parlamentit, të blokojnë parlamentin e tjere tjere. Sepse po bëjnë jetën e kamikazit. Ka ardhur momenti që ata janë kthyer në kamikaz. Dhe thonë, ja ku keni kokën tonë. Dhe se çfarë do sillin protestat e radhës, ne do të kemi mundësi të diskutojmë së bashku. Të falenderoj shumë Zolli Çupi që ishit sot pjesë e ABC News. Ndërkohë shkojmë në një shkëputje të vogël publicitare, riktheheni me kolegen Jeta Kasemi.